Djola Dosti është jo vetëm një nga dietologet më të mira në vendin ton, por padyshim dhe një nga vajzat model, e cila me prezencën e saj në ekrane ka sjell gjithmonë mesazhe të forta. Aktualisht, jetën e saj e ndan mes Tiranës dhe Prishtinës, duke kryer me përkushtim rolin e nënës, por edhe ato të gruas së pavarur, e cila e kërkon çdo ditë suksesin. Në një bisedë me të, Djola na rrëfen disa sekrete se si të ruajmë peshën ideale dhe si të ushqehemi në mënyrë të shëndetshme. Djola, cili është modeli më i mirë për një grua? Modeli më i mirë për një grua është një grua e cila nuk lejon askënd asnjëri që t'i presi krahët e ëndrave që ajo ka. Është një grua që lufton shumë fort dhe nuk bën kompromise me vlerat që ajo ka. Kështu që kjo është edhe modeli që unë përpiqem t'jap jo tek njerëzit, në fakt se kam përsunim që të jem unë një shembull për njerëzit, por të jem një shembull për vajzat e mia. Edhe kjo mendoj që është modeli i duhur, një grua që nuk dorëzohet, një grua që di të thotë jo, një grua që nuk lejon asnjë person dhe asnjë situatë që të vendos për fatin e saj, edhe që ta ndalojë që ajo të arrijë gjërat që dëshiron. Si është jesh nëna tre vajzave? Është, ato janë bekim, pa dyshim, një jetën time, janë bekimi më i madh që unë kam, edhe ndihem mami më me fat në botë. Ndoshta edhe fakti që unë vetë nuk kam motra, nuk më ka dhënë Zoti një motër, e kam vuajtur shumë, edhe gjithmonë kur kam marrë vesh gjinin e vajzave, e kam qenë shumë emocionuar. Dhe pa dyshim që mbeten dashuria ime më e madhe. Është e vështirë, pa dyshim është e vështirë, me gjitha të unë punoj shumë fort me vajzat. Në sa herë që mundem, sepse ato jo gjithmonë janë me mua, herë janë me babajnë e vetë në shtetë tjetër, me gjitha të unë kam kontakte të përdishme me to dhe një ndër pytjet që unë i bëj atyre çdo ditë, përveç se që ju pyes a i keni pirë vitamina dhe a i keni ngrënë frutat sot, pyetja tjetër është a jeni të lumtura. Dhe çdo ditë vajzat i pyes nëse janë të lumtura. Dhe fatmirësisht në të gjitha zgjedhjet që unë kam bërë, përgjigja e tyre ka qenë po. Më pëlqeu shumë kjo që the. Sa mirë që është kështu. Po këshilla që jep më shpesh vajzave të tua, cila është? Do shta mund tjetë një këshillë ndryshme për të treja, për shkak se janë edhe të moshave të ndryshme? Kanë diferencë në mosh, me gjitha të blezën e këshilloj më shumë, vajzën e madhe, sepse ajo është gati 14 vjeqë, bënd tani edhe ka filluar ato simpatit e para, ato ngesmimet e para me qunat, me gjinishë e kundërt. Por këshilla që japë gjithmonë është mos hiqni dorë asnjëherë nga librat, nga literatura, sepse do ta kthej përsëri nga rasti im, do të thënë duke marrë shembull vetëm për herë, se unë dua që të jem shembulli më i mirë për to. Librat kanë qenë ato që mua në thonjza më kanë shtruar tapetin e kuq edhe kundrejt televizionit, që ka qenë një ndër dashuritë mia, por edhe kundrejt biznesit tim. Kështu që librat janë ato që nuk janë vërtet shoku më i mirë, pavarësisht që ngelet si të themi një kjo është një thënie shumë e vjetër, librat janë shoku më i mirë, por në fakt janë një mik i cili mundet edhe të shpëtoj jetën. Kështu që vajzat të parës i them që mos hiq dorë nga librat, çdo ditë duhet të lexosh. Të dytës ajo është pak më melankolike, edhe nuk i bëj në thonjza ai shumë presion sa që mund t'i bëj të parës për pjesën e literaturave, por të dytës i them që bëj çfarë lloj gjëje që ty të bën të ndihesh mirë, që ti je lumtur, sepse thash kujdese më shumë për shëndetin mental të saj. Kurse e treta, çdo lloj gjëje që ti them nuk do më dëgjoj, sepse është shumë e vogël, është i bën 4 vjeç tani në maj edhe pak. Kështu që nuk do më dëgjonte. Ajo di vetëm të i mbrin vetë të gjitha gjërat që i do dhe nëse nuk i merë, këmgull aj shumë sa dheri momenti që do t'i marri. Dhe asaj duhet t'i them që pavërësir që ndoshta më shkatron shtëpim, por duhet t'i them mos ndrysho karakterin, se ndryshe nuk funksionon. Duhet t'i e shumë këmgull se.
Dyla, përveç se nën, ti edhe një dietologe në profesion. Si është jeta një dietologeje? Si nis dita jote? Mund na tregosh ndoshta edhe ndonjë sekret? Ta kemi edhe ne më pas. Realisht, kur më pyesin që shikoj çaha ti në mëngjes, në drekë, ai kemi orare të caktuara. Unë ndonjëherë them që nuk është aq e vështirë saq mund të dramatizohet ose saq mund të shihet nga personat e tjerë që një dietologe ose një nutricioniste duhet të jetë shumë jashtëzakonisht shumë selektive. Unë e shijoj jetën edhe në pjesën e ushqimit, që do të thotë që tashmë jam në nivelin që nuk më bëjnë përshtypje as fast foodet, as qoftet, as ëmbëlsirat. Por në qoftë se jemi në një ditëlindje ose për vitin e ri dhe më ofrohet një pjesë ëmbëlsirë, mund ta konsumoj për të respektuar palën tjetër, por në fakt nuk është që trupi im ka nevojë ose ja ndjen nevojën për të konsumuar një ushqim të tillë. Por për të arritur në këtë nivel duhet shumë kohë, duhet shumë punë edhe duhet shumë përkushtim. Megjithatë, mëngjesi im nis gjithmonë me ujë të nxehtë. Jo të ngrohtë, po të nxehtë, si në temperaturën e çajit, me pak limon. Këtë e bëj për të përshpejtuar metabolizmin, edhe pse kam një metabolizëm super të shpejtë. E bëj për të larguar toksinat, e bëj për të pastruar veten dhe për të ndjerë shumë herë më mirë, sepse molekulat e ujit kur janë, do me thënë, edhe në temperaturat larta, janë molekula që ne na gjallërojnë. Pastaj nuk kam filluar të është një loj regjimi, le themi, po mbaj një intermittent fasting, quhet, është një loj agjërimi me ndërprerje ndryshe, si ta shqipërojmë. Edhe unë qëndroj 18 orë pa ushqim. Unë në fakt kohët e fundit kam filluar të studioj më shumë shkencën e mos ngrënjes se sa shkencën e ngrënjes. Dhe kam lexuar nga zbulimet e të tjerëve, një ndër autorët që unë po lexoj më së shumti kohët e fundit është David Sinclair, është një pedagog, një profesor në Harvard Medical School dhe ai po studion këtë pjesën se si, do me thënë, në aktivizohen gjenet e jetë gjatësis kur neve nuk ham. Se sa në momentin kur ne ham dhe marim vitamina, minerale, antioksidues që i kemi mësu për mëndër gjithë. Po a mund të bëjnë të gjithë këtë gjë, pra mund të shëndrojmë ne për 18 orë pa ngrënë? Pa tjetër, jo më kohët për shambull është edhe pjesa e agjërimit, gjatë periudhës kur është Ramazani apo ka lloje të ndryshme të fasting ose të agjërimit që unë i praktikoj në përditshmërinë time, të gjithë mund ta bëjmë, madje edhe ata të cilët kanë një problematikë të caktuar shëndetësore. Megjithatë, në këtë rast gjithmonë them konsultohuni me nutricionistin edhe me mjekun gjithsesi. Por unë e bëj, kam shumë kohë që e praktikoj, ndihem shumë mirë, edhe moshën metabolike kam shumë të mirë, kështu që ha drekë në orën 12 edhe përpiqem që unë ha sasirat mëdhaja të ushqimit në fakt, edhe kur më shohin do shta thonë që nuk kam mundësi, kur thimë unë jam blupse, realisht më pëlqen që të ha shumë, edhe nuk duket në trup, sepse metabolizmi im është fantastik, por sigurisht thelbi ose substanca është që unë i zgjedh elementet të cilët vendos që ti konsumoj. Për shembull, sallata jeshile nuk e ha për një person, do të ha për dy persona, supën do të ha për dy persona dhe nëse ngelet në një hapësir në stomak, do ha gjelën ose fjatën kryesore pastaj. Dhe në orën 6 është vakti imi fundit dhe gjatë gjithë kohës konsumoj ujë, por në të njëjtën kohë dhe suplementet. Shpesh thuhet që për të mbajtur një dietë apo një regjim ushqimor i cili është i shëndetshëm edhe të jep gjitha vlerat ushqimore për të cilat një organizëm dhe një trup ka nevojë, duhet një gjendje mirë ekonomike. Pra lidhin gjithmonë me financat. Pra që të ushqehesh mirë, duhet të kesh edhe disa para. A është e mundur kujdesesh për trupin edhe për shëndetin edhe pa patur një gjendje shumë të mirë ekonomike? Po patjetër, ti mund të hash dy vakte, me një herë të hash fasule edhe jemi në rregull. Domethënë me pjesën e fasuleve kemi marr ose thjerzat për shkakun që nuk është që ka ndonjë kosto aq shumë të madhe. Shiko, çdo lloj standardi ka kostot e veta. Sigurisht që nëse unë do bëj një regjim ushqimor që ka, po themi, avokadon, ose ka mangon, ose ka rukolan, pa tjetër që do të ketë një kosto më të lartë, por mund dalësh, mund bledhësh ca gjethe spinaqi, edhe mund të hash një sallat me spinaq, po mund bësh edhe gjellën me spinaq në të njëjtën kohë. Kështu që për mua këto janë justifikime. Ne në fakt ushqimet edhe receta tradicionale tona ti kemi shumë të mira. Për shembull, siç përmenda pjesën e fasuleve ose buranit ose llojet e ndryshme të suprave me perime që ne i qajmë, domethënë, edhe mamat tona na kanë tradicionalisht, jemi i kemi gatuar dhe jemi ushqyer, ashtu. Jemi ushqyer shumë mirë, kështu që
të ushqehesh shëndetshëm për shkakun duke reduktuar mishin, sa ka shkuar kilja mishit për shkakun sot, kështu që mos e konsumo mishin ai shpesh, edhe pse unë kam zgjedhur, unë kam hequr dorë. Sa para të hequra më janë, ndërkohë që përfitimi është më i madh nëse do. Madje mund të them që duke konsumuar produkte të pashëndetshme, realisht ke një kosto më të madhe. Pse? Sepse do konsumosh, po them, mishin e skuqur ose do bësh ato qoftet ose do blesh salcishet ekstra, ndërkohë që me një pjatë gjellë, me sallatë jeshile, me një supë me perime, me limon të shtrydhur brenda, ti mund ta mbushësh stomakun tënd dhe mos harrojmë që sa më i vogël të jetë stomaku, aq më e madhe është mendja. Që do të thotë jo që bëhemi mendje mdhënj. Por se na thon dhënëve kush i ka flokët e gjata, thon i ka mend të shkurtra, po nuk është e vërtetë. Por ka baza shkencore. Kjo që po themi ka bazë shkencore. Po, jam shumë i sigurt. Por ideja është që neve duke ngrënë më pak, ne japim më shumë benefite dhe më shumë përfitime organizmit ton sesa duke ngrënë më shumë. Nëse më herët janë parë njerëzit të cilët kanë pasur një bark të madh dhe barku i madh dhe trupat e shëndetshëm janë lidhur me atë pjesën që këta kanë më shumë para edhe konsumojnë ushqime më shumë edhe janë më të shëndetshëm. Në fakt sot është krejtësisht e kundërta, sepse ata të cilët kujdesen për veten e tyre janë të mirë ushqyer, janë persona të cilët duken mirë, duken në formë. Sigurisht ka edhe raste të ndryshme kur mund të kenë probleme hormonale dhe pesha e tyre është, por kjo është tjetër çështje për të diskutuar. Por gjithsesi, persona të cilët duan të jetojnë shëndetshëm duhet të mësojnë më mirë të mos hanë se sa të hanë. Po mirë, le të bëjmë pak më konkrete. Cilat janë ato ushqime që ndoshta do duhet t'i evitonim fare nga dieta jonë? Pra do ishte më mirë të mos i konsumonim. Armiku më i madh i regjimeve tona të përditshme ushqimore është padyshim sheqeri. Sheqeri unë në shikoj si ajo, sheqeri dhe kokaina, them më duket që janë njësoj. Këtë nuk e them kot, por sepse ka edhe studime të cilat e konkretizojmë. Për shembull, është bërë një studim që është parë zonat që aktivizon konsumi i sheqerit në tru. E sheqeri dhe kokaina, dhe kur është bërë, kur janë parë në kompjuter dhe janë aktivizuar të njëjtat zona që shkaktonin varësi nga kokaina dhe të njëjtat zona që shkaktonin varësi nga sheqeri. Dhe është shumë e çuditshme. Për këtë arsye u them që sheqeri është mirë që të heqim dorë, pastaj mbi të gjitha, sheqeri stimulon prodhimin e qelizave kancerogjene. Kështu që ju them gjithë atyre që na dëgjojnë që duhet të kenë shumë kujdes në konsumin e sheqerit, sidomos nëse vuajnë nga sëmundjet kancerogjene. Pastaj do të ishte idealja që mishi të konsumohej, nuk jam kundra mishit, un jam peskatarian, un konsumoj vetëm produkte dieti. Por do të ishte mirë që mishin ta reduktonim sa më shumë që ne të mundeshim, produkte të cilat janë të përpunuara. Për shembull, mishat e përpunuar në formën e salciçeve. Sigurisht ka edhe kompani të cilat i prodhojnë në formë shumë të pastër, se sot çdo herë më shumë po shkojnë drejt naturales. Megjithatë, formatet e përgjithshme që neve shohim në raftet e marketeve, nuk është që janë format më të mira të mundshme. Kujdes nga konsumi kripës, sepse edhe kripa ne na duhet jodi, por duke qenë se kam 10 vite që merrem me këtë punë dhe shoh një rritje të numrit të personave të cilët vuajnë nga tiroidet. Edhe një ndër arsyet mund të jetë edhe përdorimi pa limit i kripës. Pastaj patatinat, ëmbëlsirat, çokoladat, sidomos ato që janë me miksime me qumësh për shembull ose me elemente të tjera. Nëse hani çokoladë, çokolada në fakt është bim, është pemë, theobroma kakao, se ka dhe emër çokolada. Pra nëse ham çokoladë, të paktën të ham një. Megjithatë, nuk duhet jemi strikt 100%, është shumë e rëndësishme kjo, por si pas mendimit tim, ne duhet kemi balancë në jetë, në çdo situatë, çdo dimension. Edhe në ushqim, unë për shumë kam një cheat day, le të quajmë, ose një yes day, nuk e bëj sepse unë kam nevoj, por e bëj më shumë për të treguar vajzave që duhet të ruajmë harmoninë. Dhe në atë yes day mund të hajmë disa kokoshka më shumë, mund të hajmë ato marri, mund të marrim ndonjë patatinë më shumë. Dhe vëre që çdo, se e bëjmë një herë në javë ose një herë në dy javë, çdo herë, do me thënë, ato kërkojnë më pak nga ushqimet e pashëndetshme. Sepse din të bëjnë diferencën, din të shohin, do me thënë, se si ndihen ato pas konsumit të ushqimit pashëndetshme. Unë fakt dhe thëja diçka, nëse do nga dëgjon të dikush e dashuron ushqimin dhe ndoshta këtë të pashëndetshmin, do me ndonë të në këto momente dhe do thoshte, okej, shëndeti vlenë edhe shumë i rëndësishëm, por unë nuk mund t'jemi lumtur nëse nuk ha salqiqe, pak
çokolatë me qumësht. Kështu që ti sa punë edhe recetën që një ditë, ndoshta apo dy ditë, në një kohë të caktuar, mund të shfrytëzonin edhe t'i plotësonin dhe dëshirat edhe kënaqësitë e tyre. Është patjetër, është edhe një gjë shumë rëndësishme për t'u theksuar. Në momentin kur ne marrim elementet për cilat trupi jon ka nevojë, domethënë kryesisht në botën e frutave dhe të perimeve, do të vijë një moment që ti nuk do të kesh më neps në thonjza për të ngrënjë një çokoladë më shumë ose për të ngrënjë një salcishe më shumë. Pse ndodh kjo? Sepse neve na hajnë çokoladat, por në fakt kur na hajnë çokoladë, ne nuk kemi nevojë, trupi jon nuk ka nevojë të marrë çokoladën, por ka nevojë të marrë magnezin. Pra janë disa thirrje të cilat ne duhet i dëgjojmë. Do të thonë thirrje që na i bën trupi jon. Edhe në momentin kur ne na hajmë salcicë ose hamburger, nuk është që trupi jon ka nevojë për to, por ne i kemi lënë mangut nga mungesa e konsumit të disa perimeve të caktuara, i kemi lënë mangut një sër vitaminash dhe mineralesh, edhe gjë e parë që na shkon ndërmend se edhe reklamat bëjnë veten, ëh. Sigurisht. Edhe normali kemi më afër ushqimet e pashëndetshme dhe ne o burra turremi tek ato, por nuk është që trupi jon ka nevojë dhe ne na bëjnë më të lumtur. Është më shumë gjendje psikologjike dhe kur të jemi në momentin që i kemi mbushur rezervat tona me këto vitamina dhe minerale, sa më pak kërkesa do të kemi kundrejt ushqimeve të pashëndetshme. Ka disa zakone ndoshta, të cilat çojnë deri atje trupin, se ai nuk është më në gjendje të shumë fishojë ndoshta qelizat kancerogjene. Pra ne mund të marrim disa masa paraprake, duke i kryer ndoshta për ditë, nuk e di, disa zakone të caktuara, që ta çojmë trupin ton të mos jetë më në atë gjendjen ku qelizat kancerogjene mund të shumë fishohen. Pra, duhet që ta shpjegojmë paraprakisht me dojun, që qelizat kancerogjene ekzistojnë në të gjitha trupat tanë, pra në çdo trup të shëndetshëm, pa diskutim, por ne mund të bëjmë një gjë tjetër. Pra, të mundsojmë që me ushqyerjen e mirë, ndoshta do të na i shpjegosh Viola këtë gjë, mund të parandalonim shumë fishimin e tyre. Atëherë, një gjë shumë të shkurtër për qelizat kancerogjene. Ne çdo ditë mund të prodhojmë qeliza kancerogjene, por çdo qelizë kancerogjene ka një fazë, ka një ditë lindjeje, le të themi, dhe një moment të vdekjes. Dhe kjo njihet me emrin apoptozis, është vdekje e programuar qelizore quhet. Që do të thotë që ato bëjnë punën e vet, mbarojnë dhe vdesin, por çështja është që ato shndrohen në qeliza kancerogjene të dëmshme në momentin kur nuk vdesin. Mm-hmm. Kur është një proces i cili ka një emër pak lezetshëm, quhet mutacion. Kështu quhet. Pra, pësojnë disa ndryshime gjenetike që shumohen më shumë se ç'duhat. Pa u futur tash në gjenetik. Gjëja e parë që duhet të bëjmë është padyshim agjërimi. Do me thëmë, për pjesën e agjërimit, unë jam një fansër shumë e madhe agjërimit, unë bëjt disa loje agjërimi. Dhe më vjen shumë mirë që shkenca kohët e fundit ka filluar që të vërtetoj edhe nga ana, domethënë eksperimentale, që vërtet agjërimi ndihmon në shkatrimin e qelizave kancerogjene dhe nuk i lejon që ato të shumohen. Pra e para është agjërimi, ka disa forma. Është agjërimi për shembull që bëhet gjatë përbesimtarit musliman, por jo vetëm. Pra nuk duhet të jetë vetëm ai lloj agjërimi. Një lloj agjërimi që unë e bëj gjithmonë është një ditë në javë, unë qëndroj vetëm me ujë. E kam filluar duke qëndruar vetëm me fruta dhe me ujë, por pastaj e kam bërë që qëndroj vetëm me ujë. Kam bërë dhe agjërimin 72 orësh, që kam qëndruar vetëm me ujë pa konsumuar asnjë gjë tjetër. Nuk është të gjithë mund ta bëjnë, të gjithë mund ta bëjnë. Megjithatë, ata të cilët kanë një problem shëndetësor, është mirë patjetër që të konsultohen paraprakisht me mjekun e tyre familjar. Mos të konsumohet sheqeri, është shumë i rëndësishëm, sheqeri të merret nga frutat. Mos merret në forma të tjera sepse mendoj që sa herë që konsumon një sheqer të paketuar, qelizat kancerogjene janë kështu, domethënë duke lulëzuar në atë pjesë, të konsumohen më shumë ushqimet që kanë gjuri jeshile. Qoftë në botën e frutave, qoftë në botën e perimeve. Pse them këtë? Që perimet edhe frutat me ngjyrë jeshile kanë një molekulë e cila njihet me emrin, njihet ndryshe si klorofil. Ne i kemi mësuar në biologji. Klorofilin dhe klorofili është ndryshe, le të themi, një molekulë që neve na jep jetë dhe na mundëston furnizimin e qelizave tona me oksigjen. Dhe një shkencëtar, doktor Otto Warburg, nuk e di në cilin vit, ka marrë çmimin Nobel në fiziologji sepse ka zbuluar që kur qelizat tona, kur trupi jonë është i furnizuar me oksigjen, qelizat kancerogjene nuk rriten në këtë trup. Se e bëra kështu një lidhje e zinxhir për të qenë më e qartë për publikun. Pra në momentin kur ne konsumojmë ushqime të cilat janë ku të shohim gjurë jeshile, bardh. Duhet të konsumojmë sa më shumë.
sa më shumë, salatat jeshile, kemi spinaqin, kemi rukolën, kemi brokolin, që të shohim me ngjyrë jeshile, duhet të jenë në sasira më të mdhaj, lëngu i selinos për shumë, sepse po dalin studime dhe kote fundit për lëngu në selinos. Këto janë disa nga këshillat pak më specifike, sepse e dim që duhet i ham të gjitha frutat perimet, po unë nuk duhet të përsëris gjërat të cilat ne praktikisht i dim. Djola, një nga gjërat që rekomandohet për shëndetin ton, për të pasur një shëndet sa më të mirë, është edhe pastrimi i zorve. Si realizohet kjo gjë edhe çfarë ndikimi ka në fakt në organizëm? A është vërtet i rekomandueshëm? Realisht, për pastrimin e zorve ka folur vetë Hipokrati. Do me thënë, kjo është një traditë shumë mjekësore, shumë e lashtë, që ka përdorur Hipokrati, përdorur dhe disa mjete në formën e firzamonikës për të vendosur ujë në pjesën e zorës së trashë dhe për ta pastruar ata. Dhe më vjen shumë mirë që përdoret edhe në Shqipëri, ka ardhur si metodë edhe në Shqipëri. Realisht, pastrimi zorës së trashë duhet bërë tek të gjithë personat. Asnjë nga ne nuk mund të pretendojë që është i shëndetshëm, hati, rukol, avokado çdo ditë. Nuk je i shëndetshëm nëse nuk e pastron zorën e trashë të paktën një herë në vit. Çfarë do thotë kjo? Sepse është e nevojshme. Në çdo ushqim që ne konsumojmë, nuk mund të pretendojmë që 100% e kemi të ndarë gjysmën e marrim se na duhet nutriente dhe pjesën tjetër e nxjerrim jashtë. Nuk e nxjerrim asnjëherë jashtë 100%. Gjithmonë në paretet ose në muret e brendshme të zorrës së trashë, gjelen disa copëza, disa papastërti, disa mbeturina që krijojnë një lloj pllaka mukoidale, quhen ato, pra krijojnë disa bllokime, të cilat me kalimin e kohës bën aq të forta. Është njësoj që ta kuptojmë më mirë edhe teleshikuesit. Është njësoj sikurse kemi marr një tenxher, e kemi skuqur aty edhe e kemi lënë papastruar dhe nga ambienti ajo është, le të themi, është shforcuar aq shumë sa ne na duhet një tel për ta pastruar. Në të njëjtën formë duhet të kuptojmë edhe pjesën e zorrës tonë. Dhe prandaj është e rëndësishme që një ndër tretësit universal është uji dhe pastrimi i zorrës së trashë bëhet kryesisht me vendosjen e ujit, i cili është pothuajse i njëjtë me temperaturën e trupit tonë. Ka metoda të ndryshme, ka metoda të cilat mund të bëhen në kushtet e shtëpisë, janë disa aparatura që blihen online, janë pak a shumë si këto infuzionet ose serumet që marrim neve, por ka edhe pajisje që janë më të sofistikuara dhe ti mund të shohësh vetë daljen e papastërtive, siç është hidrokolonoterapia, që fatmirësisht gjendet edhe tek ne. Është një pastrim total i zorrës së trashë. Më ka ndodhur një rast, dua ta them këtë, me një paciente dhe ishte një vajzë e cila po bënte pastrimin e zorrëve dhe aparatura është e tillë që ti i shef papastërti duke të dalë. Okej, është një çik e shpifur, por në fakt duhet të shofësh se çfarë ke ngrënë dhe ti vesh gishtin kokës pastaj. Dhe procesi i lartë ndërgjegjësimi. Po, po. Dhe i doli një këpucë kuqe, e vockël, e kukullës. Edhe neve, domethënë ishte habi sepse ajo ideja që si ka mundësi këpuca, si mund të gëlltitet këpuca. Dhe ajo tregon, "Ua, thotë, unë kur kam qenë e vogël, 6 ose 7 vjeçë, kam gëlltitur këpucën e Barbit." Këpucën e kukullës time të preferuar. Dhe ajo kishte shëndruar dhe gjithë këto vite. Dhe ajo domethënë ishte gati 20, nuk mund të jetë domthonë mbi 25 vjeç, ë, dhe të mendosh që aq i fortë ishte pastrimi se ajo nxori një këpucë që nuk do kishte mundur asnjëherë ta nxirrte në formë tjetër. Dhe kjo do të thotë që pastrimi i zorrës se ka edhe një gjë tjetër, pse duhet bër? Në qoftë se ti zorrën e ke të papastruar, nuk përthithen nutrientët e ushqimeve të shëndetshme që ti merr. Kjo është esenca, kjo është ideja pse rekomandohet pastrimi i zorrës së trashë. Dhe ata të cilët pretendojnë që bëjnë detoks të mëlçisë apo me lëngje të ndryshme të pastrojnë mëlçin, në qoftë se nuk pastrohet zorra e trashë, ato nga mëlçia do shkojnë në zorrën e trashë, nëse ajo s'është e pastruar, mbeturina do hidhen. Do të thonë përsëri në të gjithë sistemet tona, kështu që duket sikur ke bërë pesë me hiç. Por gjithsesi edhe këto hapat e vegjël për pastrim të mëlçisë, për pastrim të zorrës, janë një hap shumë i madh ndrejt ndërgjegjësimit të potencialit maksimal shëndetësor. Një nga pyetjet që na mundon më shumë është si është më e vështirë? Cila është më e vështirë? Të humbasim në pesh apo të shtojmë? Ka shumë njerëz në fakt që bëjnë dieta dhe njerëz që çuditen, nga që e lidhin automatikisht pjesën e dietës me të rënin në pesh.
pra duan që t'ullen në pesh, nërkohë që ka njerëz që kanë shumë vështirë të marrin pesh, edhe mbajnë regjim caktuar ushqimor për të fituar pak pesh. Kështu që si është raporti mes tyre? Në qoftë se do të nisemi me numër, me statistika, patjetër që ka më shumë persona të cilët janë bipesh ose që janë obez, madje këta persona padyshim që janë persona që në të ardhmen do i përkasin reparti të kardiologjisë, pra kanë probleme me qarkullimin e gjakut, me sistemin kardiovaskular, me tensionin, janë persona të cilët kanë probleme me mëlçinë, me aparatin e tretjes. Por edhe nga eksperienca personale, unë gjithmonë kam pas raste të shumta me persona të cilët kanë dashur që të fitojnë peshë. Dhe nuk mund të them, nuk mund të bëj një ndarje se kush është më e vështirë, varet nga patologjia ose nga problemet që kanë. Megjithatë, në të dyja rastet ka shpresë. Domethënë, mund të arrijnë në peshën që duan. Kryesisht persona të cilët janë nën peshë edhe kanë një metabolizëm shumë të shpejtë. Domethënë, në momentin që konsumojnë ushqim mund të shkojnë direkt në banjo, është edhe një problem që lidhet me sindromin e zorrës së irrituar. Domethënë, janë shumë elemente që hulumtohen. Edhe tek persona të cilët janë nën peshë, duhet parë dhe statusi hormonal, ashtu siç mund të jenë për shembull ndryshimi i hormoneve që nuk lejon që një person të bjerë nga pesha, mund të jetë e kundërta edhe për personat të cilët janë nën peshë. Mund të kenë për shkak të një probleme me gjendrën tiroide, ose në të shumtën e rasteve janë persona që kanë prezencë të parazitëve në aparatin e tretjes. Po. E, parazitët janë kështu, çojmë në mëngjes, çfarë ham ne, do ta han ata, do të thonë, ne s'kemi marrë si gjë, ata rriten, neve zvoglohemi. Megjithatë, mirë, pjesa parazitëve, sikur të paktën në informacionin që un kam, lidhet kryesisht me fëmirin. Kjo nuk është vetëm gjatë fëmirisë, jo. Mund të ndodhë edhe në periudhën kur ne jemi të rritur. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Madje mund të them që kam pasur një rast të vetëm që ka ardhur tek unë për pjesën e shtimit në peshë, por në fakt ka qenë në një gjendje shumë të rëndë shëndetësore dhe pikërisht për shkak të prezencës parazitëve që ka pasur, pacienti ka humbur jetën sepse parazitët janë rritur aq shumë, janë shumuar aq shumë, saqë i kanë marrë çdo nutrient, i kanë marrë gjithçka dhe pacienti ka humbur jetën. Kështu që unë mendoj që ne të paktën një herë në vit, pavarësisht se si e kemi peshën trupore, por të paktën një herë në vit duhet të bëjmë një analizë për të parë. Përmes analizës së feces? Patjetër, analiza e feces, por gjithashtu edhe bakteret në stomak, një Helicobacter pylori, një analizë të mëlçisë, një pasqyrë gjaku, një nivel hekuri, thjesht për të parë se si të parandalojmë smundje të ndryshme, por në të njëjtën kohë edhe të dimë, nëse un jam për shembull 60 kg sot, edhe un vetë si organizëm e kam të vështirë nëse duaj që të shtoj kilogram, por që patjetër duhet të shoh nëse a janë parametrat e mi në rregull apo jo për të parandaluar, por pse jo për të arritur edhe peshën ideale që ne vëduam. Djela, pyetja e fundit tani. Cila është ajo këshilla që do duhet i jepi një vajzë adoleshente, e cila mendon dhe në kokën e saj është rënjosur fort ideja se që të kesh një tru perfekt nuk duhet të hash. Pra duhet të konsumosh sa më pak ushqim. Po flasim në periudhën kur ka filluar, sapo ka filluar adoleshenca, pra është trupi në fazën e rritjes, nuk flasim për një të rritur në rastin konkret. E di çfarë më kujtove ndërkohë që më bëre pyetjen, më kujtove disa një artikull që kam lexuar për modelet e Victoria's Secret, të cilat rrinin gjithë kohën të uritura dhe për të ndrydhur urinën e tyre konsumonin copa pambuku. Dhe copat e pambukut ose hanin gazeta, sepse copat e pambukut kur vendosen domethënë në aparatin e tretjes, kur vin pjesën e stomakut fryhen, bymehen edhe duket sikur stomaku është i ngopur. Dhe kjo ka qenë një ndër artikujt më të tmerrshëm që un kam lexuar për këtë pjesë. Vetë kam një eksperiencë që doja ta ndaja pikrisht për të dhënë edhe mesazhin. Në vitin 2007 kam qenë pjesëmarrëse në Supermodel of Albania. Dhe atë organizojnë nga Fadil Berisha dhe mund të them që isha nga gjitha gocat që ishin aty, unë isha më shëndosha dhe kisha këtë trup që kam tani. Nëse isha 58 kg, 2 kg më pak se që jam tani. Dhe jam futur në një regjim për të humbur kilogram, një regjim që mua gati më shkatroi veshkat. Dhe nga kjo eksperiencë që pata edhe me problemet shëndetësore që më pasuan, kuptova që un asnjëherë nuk kam për të mbajtur dietë.
Ideja është që ne, kur i kemi të gjithë nutrientët që na duhen, nuk duhet të shqetësohemi për pjesën e kilogramëve. Trupi jon do ta gjejë balancën vetë, në mënyrë absolute. Dhe një dëm, le të themi që është bërë vitet e fundit, kohët e fundit, kanë bërë sugjerimet për mbajtjen e një diete pa yndyrë. Në fakt, adoleshentët duhet hanë më shumë yndyrë. Pse? Sepse truri është mbi 66% yndyrë dhe ato kanë më shumë nevojë për ta marrë këtë yndyrë. Po yndyrë nuk do thotë që duhet hash sufllaqe. Yndyrë do thotë që duhet hash arra më shumë, duhet hash sallat me vaj ulliri më shumë. Kur ti hash ato fasule ti shtosh një lugë gjelle vaj ulliri. Aty sipër pra, në mënyrë absolute nuk duhet jeni të fokusuar tek dieta. Unë jam dietologe anti-diet. Unë jam pro një regjimi ushqimor të shëndetshëm, ku ti të kesh një herë në javë, ditën kur ti konsumosh ushqime të cilat ti ka qefi, dhe patjetër që të zbatosh edhe pjesën e agjërimit. Është shumë e rëndësishme, agjërim të formave të ndryshme. Mund të jetë për shembull, mund të fillohet shumë shpejt me mos të konsumo mëngjesin ose shtyje mëngjesin deri në orën 12, apo persona që janë më të rritur dhe përballojnë më lehtë, mund të mbajnë lloje të tjera të agjërimit më zgjatur. Megjithatë, adoleshentët duhet të marrin yndyrën, patjetër, duhet të konsumojnë më shumë peshkun, të konsumojnë më shumë arrat dhe të mos dëgjojnë jo profesionistët që sot i kemi me shumicë. Fatkesisht edhe në media, dhe japin këshilla domethënë për dieta drastike, jo dieta drastike. Djela, kjo që gjatë gjithë kohës unë kam gjuar, jam të reguar shumë e vëmëndshme, edhe jam e bindur që këtë intervist mund të konsideronin pa frik një leksion i mirëfillt, jashtë zakonshëm, dhe të falenderoj vërtet me gjithë zemër, ja këtë në këshilla vërtet të vlefshme, besoj për gjithë, unë kam suar shumë sot nga ti, faleminderit shumë që ishe këtu, edhe që i dhe këto, gjitha këto këshilla kaq të vlefshme për gjithë ne. Edhe për mua ishte një kënaqësi shumë e veçantë, edhe unë kam dhe një gjë tjetër që zakonisht nuk parajap këto këshillat me këtë lirshmëri nëse nuk e kam energjinë e mirë nga personi që kam përballë. Faleminderit shumë, faleminderit dashur.